bëni një loj bashk. Loj. Ke gjithë pa. Personin më grot të lojra. Më adapt. Hajde ta tentojmë. Më adapt. Nuk është ndonjë lojë që të ketë ndonjë lodhje fizike, është më shumë për lojra fjalësh. Duke qenë se ti ke qenë një ndër figurat e Rigoshetit, Rigosheti vazhdon akoma? Po. Duke qenë se ju keni këto batutat, hidh dhe prit. Alla Rigoshet, unë dua që të nxjerrim disa foto tek finali aty dhe ti do t'i komentosh sikur të jesh në radio me emisionin Rigoshet. Je gati? Më pëlqen improvizimi. Mirë. Më pëlqen edhe mua gjithashtu. Hajde. Kalojmë në foton e parë. I ftuari për ditën e sotme është the one and only Renis Gjoka. Kalojmë në personazhin tjetër. Eugen Bushpepa. Si është kur e fton domethënë? Si është ti është mbreti? Fix. Fix. Këto të dy për, se duhet ta them, i kam dy njerëzit, po se më të rëndësishme tjetës time. I kam të dy shok të shkëllqyër. Gëzuar! Për shoqëri. Para ka shpia! I kam dhe shumë gjanë se janë quna të jashtë zakonqëm. Janë me zemër të madhe, janë vokalista, janë muzikanta shumë të mirë. Dhe janë aset, unë janë them sërë takohemi, janë aset, po edhe ato duhet ta din dhe ta mbrojnë që janë asetet të Shqipërisë. Bravo, më vjen shumë mirë zemrajime dhe fakt ne i vlerësojmë. Do doja që Eugen Bushpepa për shembull të ishte qytetar nacionaliteti tjetër, se do kishte bërë shumë shumë lek, po nuk ka. Tani flasim me mjeshtrin e madh që ka ardhur nga California. Si duket ti jesh i ftuar sot Rigoshet? Okej. Po i flas personazhit un. Po po po. Nëse bëni gabim, jo. Ma thyn sy. Secili ka mënyrën e vet, kjo është mënyra jote që ti do t'i komentosh sikur je në Rigoshet dhe po i komenton këto personazhe. Okej. Okay. Si e ke marrë dhënë me Jul Dedën? Është i dashurushëm. Nga Jul Deda vetëm mëson. Vetëm mëson. Asgjë tjetër. Vetëm mëson. Po kur dilni për kafe, kush i paguan kafet? Përgjithsisht insiston, po e bëjmë edhe me kështu. Edhe me kështu. Njëri unë njëri po. Po përgjithsisht aty që insiston. Vazhdon ku shkon në provat e Klanifornias, pi shumë ujë? Unë gjithmonë pi ujë. Shumë ujë? Po edhe ku erdhe duhet dy. Pesh kisha shishën me vete? Me shishë ujë isha. Përgjithsisht un pit diku ke 3 litra e gjys në ditë. Po gjatë verës? 4 po themi. I pit, no? Po atë janë dy bira dark. Veshkat e kam top fare. Ah, i bëj dhe kontrollet shpeshta. Më vjen shumë mirë. Ja të mësojmë nga Eg Laknori edhe ne. Pirja ujit është domosdoshme, sidomos jo ai çaj hallin bandës që pinë një gocë në fundjavë. Me kode, mfal. Jo, jo. Kalojmë në foto tjetër. Është Emira. Marina Vjollt. Faleminderit që na zbukurove studion e Rigoshetit. Ah, fix. Maestro. Vazhdo si që ke nisur, se unë i them gjë më maestro. Maestro, vazhdo si që ke nisur se je gjithmonë rrugë të mbarë. Tu janë hyska, shumë pozitiv, shumë i shkathët. Shumë mirë, po. Ne u bëmë 13 vjetë që punojmë bashkë. 13 vjetë. Po, edhe është rali shumë i mirë. Është shumë i mirë. Po ai çfarë thot për ty? As, ka foton time, ka foton time. Foton tonë. Ka të komodina, po, ka orindën nga krahoni, ka të time këni.